Firmosi çik, firmosi çik. İşte. Faleminderit. Firmosi çik, firmosi çik. Ka bën, oh, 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 hey. Firmosi, firmosi. Çfarë bën mo, çfarë bën? Çfarë bën mo? Ja, firmosi çik, firmosi çik. Do autograf. Jo, më firmosi kë vëlla. Autograf, autograf, autograf. Autograf. Faleminderit, faleminderit. Po ç'e ke këtu, mo ç'e ke s'po të marrësh, ç'e ke këto? Po është formular për vërtetu që s'kam bo si gjë të keqe. Për zotin s'kam bo si gjë të keqe. Po kush ta kërkon, Marti, kush ta kërkon? Kush ta kërkon, mo? E kërkon shteti më burrë se ka hap të dosjet private, sekrete. Me na morë vesh çdo lloj gjoje me na morë vesh aty. Edhe, edhe ju duhet t'i tregoni që të gjitha? Ju tregoj të gjitha burri dhe jot. Është tamam si punë e futbollistëve para ndeshjes. Po pra, no sex se del dobët në aksion pastaj. Po mirë, dëgjo mua atëherë. E di pse bëhet kjo? Ha, pse bëhet? I dashur polic. Ha. Kjo bëhet që të insertohen të gjitha uniformat dhe forcat e rendit, Po. ë, që të mos infiltrohen në krimin e organizuar ndërkombëtar, e cila survejohet nga FBI-ja, FBI. Okej. Po, po. Of course. Ça ishte kjo, of course? Përgjigja e pyetjes tate. Apo si ishte pyetje? Jo, ishte përgjigja, i thashë, kjo ishte pyetja. Pyetja përgjigjes tate. Po, mirë, në rregull, tani e mbushe formularin? Mora si gjithmonë, Po. të zakonshmit, emri Kol. Shumë bukur. Atësia Rock. Po? Mbiemri Underground. Po, si hongre këtë më budall? Po se ti se kuptova, ça? Frakushi kom mirë. A, po frakushi se na, Frakushi, pra, Ka që është kjo underground, nga dole, Pastaj për amerikan. Profesioni, polic, FNSH, kuptohet, do? në klapa zbuc. Në rregull, të polic FNSH e kuptova. Po. Po ky zbutës ça ti? Në cirk punon ti? Zbuc për burdhë. Ça zbut? Ja, po këtë nuk e njoh fare. S'di. Se kuptoj. Ça roli zbutës ka polici, s'e kuptoj. Mirë, trashe çik zonit. Ça roli zbutës ka polici? Trashe, trashe akoma. Ça roli zbutës ka polici? Oh. Ku ti ta zonit? Ha? Ha, ku ti ta zonit? Ha? Ha? Po vasho burri do të marri me të mirë muhabetin. E shef si u zbute? Ah, ke të drejtë. Nuk ma priti mendja. Jo, pra, zbutja. Nuk ma priti mendja. Po mirë, në karakteristikat e tua, domethënë ka probleme për shembull që ata mund të dyshojnë për element të krimit apo të... Ke parasysh keni bërë një krim të vogël, një aksident pa dashje. A ti s'besoj, ke bërë ndonjë gjë? Ça gjona të vogla. Ça ke bërë për shembull? Vjet i rash me i shkelm surratit i xhaje, po pa dashje. Pa dashje. Po po. Kam operuar apendicitin me paramendim. Aha. Edhe kisha vjedh gjysë kile graso avioni. Këto kaq? Po pse ç'e deshe grason? Po s'mbonte centrifugë lavatriçja. A e bëre për atë? Po. Asnjë gjë. Ha. Këto që ke bërë ti, nuk ka, s'ka, asnjë gjë. Një dënim fare i vogël, kështu, 3 vjet burg. Po të thaftë goja, të thaftë goja. Po kështu ti më the valla. Si, po Vepra penale që ti Po unë kam dhe gjëra të mira, se s'kam bo vetëm to. Ça gjëra të mira ke ti? Po kam, jo, jam trim, jam. Ça je trim? Jam trim. Apo ke bërë ato ti me fiflak që i ke rrotulluar kështu ata të krimit i ke bërë kështu, a? Po, po, po të them një sekret vogël. Ma thuaj. Trim quhesh dhe atëherë kur s'ta ma bytha me lyt prej venit, a kupton? Ah, është trimëri, trimëri. Parasysh. Po ajo që më boni përshtypje Tigon, ishte a keni një keqformim trupor. Po no, gjithë ky pallë që je ti 2 metra, natyrisht që mund të kesh ndonjë deformim. Jo, e kam të vogël fare deformimin. Çka ke? E kam shumë të vogël. Ça thua burrë? E din këtë muhabet? Për çka ke llaf? Ha? Ë, i vogël dhe i deformuar the, deformimi i vogël. S'po të kuptoj. Unë e kam deformimin mu në mes ballit. Po edhe unë mes ballit thash o burrë. Ha? Po vetlla pra vetlla. A, vetlla. Po thash se the për Jo, jo, e di çfarë shkrujt aty? Jo. Kom overdose vetllash. Po. Nuk e kuptoj unë, çfarë do me thënë overdose? Overdose vetllash nuk është mirë, në fakt sepse në pengon aerodinamikën. Çfarë pengon? Aerodinamikën. Sa fjalë dika sot ky. Po. Çfarë do me thënë aerodinamik? Je budall. Për shembull, ke parasysh truri i vogël? Po. Mëlçia? E, apendiciti. Vetlla. Kjo është aerodinamika. Aerodinamika, kjo është. Trekëndëshi perfekt. Shkëlqyer fare. Po. Po kështu si polic ke... Jo, kam ca reflekset papame. Ti? E kom orën gjithmonë dy orë para. Ça thua Po, më po, po, po. Do më thënë për reflekse që janë këto ti për shembull që në qoftë se unë mendoj diçka ti e thith përpara meje se ça unë mendoj. Po, urdhëro të provojmë. Ça të provosh? Mendoj E gjen ti? Po, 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 po. Unë të them atëherë do nis fjalinë unë, fjalën. Po, mendoj herë, pastaj Po të mendoj. Po. Oh, qishe idioti. Kush të tha ty që do thosha idiot unë? A bone, për ta thonë? E, e pra, shef që kapa dy orë para? Që ke që ke gjigant fare Unë jam polic tamam o burr. Fantastik. Po ato që kom hallin unë o burr janë këto pyetjet intime. Ça pyetje intime? Duhet ti. Ah, futen jetën intime Po tënde. pra, unë tash, se ti them unë kom pas qet me dashnore? A pse kërkojnë ata ke pas dashur në një Po, dashnore? ke ça janë këto gjonat jashtë dhe mrena më Ah, qysh po. thua, Ti ke pas dashnore, ti ke Kam gry. pas qysh. Po, mirë, valla, mirë. Unë këto edhe mund t'i them, po njëna se tregoj. Këto? Njëna mund t'i tregoj këto të gjitha, po njëna se tregoj. Se ko- Dashnore? Atë më të mirën? E kom pas dash me shpirti kënë. Po ajo të ka dash? Oh, ça Jepte çdo gjë për ty. Ça shqipte për mua? Trupin, buzët. Trupin, buzët, do qumësht, po, do gjizë, po, do djath, po. Që do më? Që do shë bu? E, ka qenë shitse bulmeti kjo? Jo, mër burr! Po kush? Mos e thuj njeriu. Lopa, për në fshat lopa. Lopa. Ça thua? Si shpirt. A s'u nite fare, të... Prandaj thoshin që sa e kaloi ti, kaloi ky burri i lopës? Ndoshta. E, Qash mu se jam në hall tash se duhet me me e vërtetu se unë Që ke të dashur që apo jo? kam dashur, po duhet me të shkruaj i emër, pak një gjë konkrete. Mirë, po çfarë them unë s'të ndihmoj dot, unë ti di ke dëgjuar që Po na unë- gjeni dashnore më për dhjetë. Je dashnore tani vetëm po të na ndihmoj publik sa për formular. Sa do të për thënë, i lutem dokumenta, publiku, kështu. Sa për dokumenta, njëra mund të çohet Ta sigurisht ngrej e dorën e dashur njëra, ti. kush Jo, është? Me fjalë edhe edhe të çoj të shoqëroj. Si si, ai, jo ti më. Ja, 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 ja. Ja, Hajde, doli njëra. hajde. Hajde, hajde. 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 Sa për formular? E. E. Kol Frakuqi. Dëgjo. Do ta marr sa për formular apo Shkruaj e emrin këtu. shkruaj edhe emrin? Shkruaj që kemi. A, ty firmose ta. E, emri, emri, shumë. Shumë mirë. Edhe ta kish parasysh kështu se këto gjëra nuk para. Si si më të thënë ti? Sa për formular? Formular duhet? Edhe Edhe...